Nothing left. The Eagles of Death Metal, grupi kaliforniani i muzikës rock i cili po performonte në salën e koncerteve Bataclan kur vran 90 vjet nga terroristët e ISIS në sulmin më të rënd të 13 nëntorit, do të rikthehen në Paris për të vjuar koncertin e lëmë përgjysëm. Koncerti do të zhvillohet të martën në salën Olimpia, por ndërsa ngjarja e shumë pritur po afrohet të mbijetuarit e masakrës të Bataclanit, të cilëve u janë dhënë bileta falas, duhet përballen me një tronditje të fortë emocionale që do të shkaktojë tek ta ndjekja e koncertit. Ka nga ata që nuk do të jenë në gjendje të dëgjojnë këngët e grupit apo të shkojnë në koncerte që prej masakrës së 13 nëntorit dhe mendojnë se është ende herët për një iniciativë të tillë. 3 muaj pas sulmeve të Parisit, që janë të vdekur 130 persona dhe plagosën 350 të tjerë, 40 vet janë ende në spital duke u nënshtruar ndërhyrjeve kirurgjikale. Mbi 1000 personave i është ofruar mbështetje psikologjike. Të shumtë janë ata që kanë marrë plagë që u ndryshuan jetën pasi janë qelluar me Kalashnikov nga distanca e afërt, ndërsa kanë humbur gjyptyrë dhe kanë shumë që nuk mund të ecin. Por ata që i shpëtuan tragjedisë pas një lëndim fizik, vuajnë pasojat rënda psikologjike dhe thonë se rikthimi në jetën normale është mjaft i vështirë.